Pas rreshjeve të shiut, uji mbetet i pranishëm për ditë me radhë në këtë zonë të banuar të Virojt në Gjirokastër. Lagja e ndërtuar rreth viteve 90 përballet me një sër problematikash. Më kryesorja është infrastruktura rrugore, por në dimër sigurisht munges është edhe energjia elektrike. Banorët thonë se përmbytjet e vazhdueshme me të cilat përballen janë pasojë punëve të ashtuquajtura elektorale, të pastudiuara për pasojat, por vetëm për votat. Erdhën e bërë pirë këtu, hajtë të marrin vota se ju bën rrugën. Po ku do vënë ujërat e zeza? Shqetësimi i këtij komuniteti është sistemi i ujërave. Rruga që vitë më parë ushtrua me çakull nuk ka kanalizime. Asfalti dhe ndërhyrja për sistemimin e plot ka mbetur premtim i haruar fushatash. Bashkia bën studime pjesore dhe studim pjesor ka shkatruar jo Gjirokastër, po gjithë Shqipërinë. Me fondet që ka bashkia nuk e përballon dot. Derisa të aprovohet, si do vej pura nuk e di. Shkëputjet e energjisë elektrike janë një tjetër hall për banorët e Virojt, kryesisht gjatë dimrit. Me energji nuk kemi qenë mirë. Për një arsye sepse linja është shumë e gjatë. Sa herë prishet koha, ka fryrë ere kështu, ne kemi pas problem. Viroj është një ndër lagjet e Gjirokastrës ku bashkia sipas banorve nuk ka ndërmarr asnjë investim serioz për t'u dhënë zgjidhje problematikave kryesisht në infrastrukturë.